Këto janë ambjentet e reja sportive në shkollën Sinan Tafaj në Tiranë. Bashkia e Kryqytetit bëri rikonstruksionin e këtij institucioni arsimor, duke garantuar sistem ngrohje dhe mjedise të tiran timse për 1.100 nxënësit e saj. Kryebashkiaku Velia inspektoi punimet e kryera dhe shpreu besimin se shkolla, qendra komunitare, do t'i kthejë këto institucione më pranë komunitetit. Të rinjt janë ata që mund t'i shfrytëzojnë këto ambiente për të kryer më tepër aktivitete fizike për një jetë sa më të shëndetshme. Bashkia e Tiranës ka nisur projektin ambicioz për ndërtimin e 20 shkollave të reja, që do të plotësonte nevojat aktuale dhe do të shmangte për vitet e ardhshme mësimin me dy turma. Bashkia e Tiranës ka ndërmarrë nismën për t'i dhuruar çdo maturanti në fund të shkollës edhe një set me veprat e shkrimtarit të njohur shqiptar Dritor Agolli, që u nda nga jeta javë më parë.